Dhuna e pa precedent të Josefin Markut në Big Brother VIP, ku goditi me shpull gjestin brëmen e shkuar, duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore, duket se ka hapur portën e një të kaluare të errët që ishte fshehur për këngëtarin që këtë sezon të Big Brother VIP Albania na u servua si VIP. Është tashmë konfirmuar që për gati 3 vite ai ka qenë në burg në Zvicër. Priveba Liberta Spaiu u lumtoi gjere gjatë për të sjellë të pathënat mbi këtë pjesë nga Jozi që është mbajtur e fshehtë. Për të zbuluar pak, ishte këngëtari Labinot Rexha ai që bëri disa gjëra të ditura sot. Sipas tij, Jozi ka temperamentin që nervozohet shpejt. Duke pasur parasysh që unë Josefin Marku nifemi që sa kohë gjatë, edhe kemi performuar një diskotekë së bashku në Zvicër, 3 vjet, edhe njohur familjarisht, që unë e di që është një çun eksploziv, do të thotë shpejt nervozohet, edhe duke pasur parasysh që herën e kaluar unë e kam ndihmuar sepse e di që sa raste kanë ndihmuar kur të mbjellën parë për një familje, për shembull në Kosovë, që ka pas nevojë për ndërtimin e një shtëpie apo diçka, apo të dërguar të kenë jashtë shtetit për shëndetësia apo kujtati, ai ka qenë i pari që ka lupu dhe ka ndihmu, domethënë nëse jemi bledhur bakshish, pe bakshish e ka ndarë shumën. Është sa e përket humanizmit është djalë human, por është hiperaktiv shumë edhe është nervoz person. Unë e di që në Zvicër ka ushtruar edhe pak sport, boks, kickbox, tati unë, por dje që ka pas një rast shumë të mirë që u rikthye në prallë, më falni, edhe të riparon vetën, edhe ka nisë me një strategji shumë të bukur për me qenë afër Gjesi, ke pasur parasysh që Gjesi është një fenomen, ka marrë një famë shumë të madhe të gjithë komunitetit shqiptar, edhe kemi që janë login Kosovë, Shqipëri, Maqedoni ashtu me radhë, edhe unë që ka qenë në vendin e tij, isha afru shumë me Gjesin, edhe në fund ajo është lojë, komuniteti muzikantësh, artistët nuk duhet të jetë të dhunë. Ajo nuk është në Big Brother, nuk është rrimi i boksit, por është një vetvetiu, domethënë një aksion i cili mund me të bëj nervoz, mund me të qit prej taktit, po jo me bë dhunë. Domethënë nuk është i boks. Edhe ato që kanë bërë dje, që kanë pa, edhe unë disa herë kam pas komente të ofenduese, i ka marrë shumë komentet që nuk janë të basat, nuk janë për mu, kena me të vrap, kena nena knena, ofendime të jashtëzakonshme kom pas por kur nuk kom has, kur është ullur një person me mu, dhe ka pas çfarë njeri jam, edhe u qetësu, më ka kërku falje, ose i kam kërkuar nasihtas, ama këto që kanë ndodhur dje, kjo nuk është e pranueshme. Nuk e pasur parasysh që Jozi, edhe nuk e di produksioni si ka mundësi me pranu, unë mas shumë ti që jo e sulmoj, po për gjegjës për mu është produksioni, sepse produksioni do të me pas parasysh çfarë CV ka një artist, a ka probleme të jashtë formati që ka që formati të Bigut, sepse Jozi nife që edhe në Zvicër ka qenë i burgosur, ka qenë 3 vjet burg, ashtu. Sjellja mbrëmshme, skandaloze, nuk e ka habitur as pak Labinotin. De facto mund të them, hipotetikisht mund të them që nuk u habita, sepse ja di kur del prej taktit nuk është vetvetja. Ai ka me kërku falje tash, po është e kot. Domethënë, është falje nuk era e parë ka qenë në afekt, e kuptoj krejt rregull, edhe që unë e kom respektu, duke pasur parasysh që e kom përkrah shumë, edhe ka marrë mbi 5.000 kërcënime në Instagramin tem për shkak Jozit, por përsëri e kam njohur si djalë, e kam dashur shumë, edhe du si djalë, po tash me këtë gest vërtet Allah dhe kofta e familja e Gjesit që kam përballu dje, baba e nëna e motra e gjithë fansat e tij, shoqëria e tij,
Allah dhe kop, domethënë nuk kam koment, shumë agresiv. Ato nuk e bën një artist, ato nuk e bën një shqiptar, edhe edhe veçanti kam një vërejtje shumë të madhe për le ertin edhe Rozanën, të cilë Rozana nife si një artiste shumë e madhe, edhe mos me reagu në atë moment, është bravo Gretës edhe Eglit. Ama këto që kam pa dje, është e papranueshme, edhe besoj që do të dënohet nga gjithë artistat, sportistat e kështu me radhë. Josi ka humbur për famën që ka punu, edhe sa do pa karrierë që e ka humbur. Unë sa jam kon i kënaqur, edhe jam kon shumë i, domethënë, e thash me veten, e përmirësoj atë gabimin që e pat, e përmirësoj, e mori famë të mire, edhe në fund unë kisha qenë vend tim, kisha thënë deri këtu ka qenë lojt, falenderoj shumë. Për gjatë punës në Zvicër, anën e dhunshme, ai e ka mbajtur të fshehur. Ai gjithmonë u mbrojt nga ne, sepse publiku atë ku kemi performuar ka qenë i Kosovës, i Maqedonisë edhe Luginës. Ka pas Shqipërisë shumë. Ka pas balerina që kanë pasuar Shqipërisë, ai gjithmonë ka pasur parasysh që nuk ka pas emër atë. Edhe nuk ka qenë një njohur, edhe nuk në them të këndon bukur, këtë rregull, po ka pas këngëtar aty më të saj, edhe ai gjithmonë ka pas pik në veti që mos pronare mos ta largë. Edhe gjithmonë ka qenë si një bota e glume, si e themi, në shqiptar, edhe besoj që ka qenë një eksploziv, ka qenë nervoz, ka qenë po në rrahje që nuk kam pas. Nuk kam, më falni, ta them sinqerisht, nuk kam bindje negative pas personit. Por, e dje që ka bu, me të vërtet nuk kam koment. Por, para se ta themi ne, çka del Labinoti për burgun e Jozit? Jo, unë në burg në fakt nuk kam qenë prezent kur ka qenë ai burg, por kur ka kontaktu mu, kur më ka kontaktu si vjetë, do më thëmë për një këngë me bëhe një videoklip në Kosovë, tash po ku jem a shoku im, kja rru, gjona, qita këto, të valla i kam qenë brenda 1-3 vjetë. Tash pse, për një rast që më bëj pasur, edhe pejt më bëj pasur edhe hina brenda dhe unë lirova. Unë e di që ka qenë edhe lidhje me një vajzë Kosovës, Perizajt më duket, a din edhe me atë nda, do më thëmë ka jetuta, ajo sajt i unë, a kupton? Edhe që kemi pas mu taku Kosovë, ka pas marrë në lagjën time të adhe e gro për me bledhe një shtëpi, por nuk ka ardhur, edhe vetëm kur e kam pa në Big Brother VIP Shqipëria, do më thënë edhe aty e kam pa që unë e kam ditë me një këti s'kam i zgjatë shumë, sepse është një duke pas parasysh duke njohur për në brëme që kemi kënduar për 3 vjetë, edhe është një person eksploziv shumë, jo i matur, do më thënë, jo do më thënë me durim, edhe kam ditë që kam bujek, edhe kam ditë që kam e bo një akses negativ në aty në platformën VIP Shqipëri, po. Edhe nuk ka marrë disa kërcenime në për Instagram, po nuk e vari shumë, sepse kur e di që ka bo gabime dhe nuk kam frikë. Jozi mes tjerash ka qenë lidhje me një vajzë nga Kosova, konkretisht nga qyteti Ferizajt, me të cilën është ndarë jo në mënyrë paqësore. Për zotin, unë desa ka jetu në Zvicër, unë sa dia e ka qenë lidhje me dikend, më thënë mos ta marrim ta shumë që kam thënë këtë ta marrin media si unë jam ai, po unë sa dia e ka qenë lidhje me një gocë Ferizajt, me një edhe ai vërtet ka dashur shumë Kosovë, edhe desa ka qenë aty, doshta, ku di unë tash, ku di njerëz janë të mbyllur, të mshefur, desa ka jetu atje, ka qenë i lidhur tani, edhe kur është më ka kontaktuar, e kam edhe mesazhe, më kanë kontaktuar, do më thënë si vjetë, më ka thonë që ka qenë brenda, ka qenë në burg. E për çka, apo si, apo gjanat, ku di une, për rahe, apo diçka tjetër, vetëm i di që ka qenë mbi 3 vjetë në burg. Aq. E duket se profilin e kërcenimeve nuk e ka vetëm Jozi. Labinoti thotë se është kërcënuar edhe nga vëllai i tij. Po, vllahun e tij e kam njohur se më ka thirrë e kam po disa herë, po me njerë mas postimi për të parë kur ka thënë atë fjalën që është qina me thonë sepse ju publiku i din sa kemi ekur na shqiptarë, domethënë prej okupatorit serb, edhe atë fjalën që ka thënë është shumë keq. Edhe vllau i tij më ka thënë tani si ka mundësi ti mos me përkra Jozef. Unë thash
unë i thash atij, a din është keq ti që vjen në Shqipëri adeja këndesh si, unë i thash dëgjoj, unë nuk e përkraj asgjë ai që gabon. Por edhe të mira periudhët nuk e harroj sepse ka botë mira, ai më radh. Por çfarë të bëm a thuhet se ka bërë Jozi në Zvicër? Priveu interesua dhe kuptoi disa detaje të rënditse. Jos Marku përvlitet për epizode të dhunës ndaj femrave. Një burim mjaft i sigurt ka rrëfyer në kushte anonimiteti, sa i ka qenë denoncuar për dhunë nga një partnere e tij shqiptare. Fakti se dyshohet që ka pasur disa vepra penale paraprake si recidivist ka bërë që ai të dënohet me thuajse 3 vjet burg përgjatë pandemisë nga viti 2020 deri në vitin 2023. Sipas juristëve në Zvicër, me të cilët është konsultuar Priveva Libertas Spahiu, dënimet të tilla bëhen vetëm në rastet kur vepra përsëritet. Burimi Priveva Libertas Spahiu pranë ish të dashurës së Jozit ka konfirmuar se ai ka jetuar tek partnerja e tij, por shkaku i dhunës fizike ai e ka denoncuar në polici dhe nga ai moment nuk kanë pasur asnjë kontakt pasi ai është burgosur. Jozi ka qëndruar në pjesën franceze të Zvicrës në një nga kantonet ku ka kryer edhe dënimin me burg. Nëse është e konfirmuar, a duhet një personi me precedent të tillë penal t'i ofrohej platforma më ndjekur përpara miliona shqiptarëve? Na thoni mendimin tuaj në koment.